Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Vllazni të nderuar, jemi te libri i Sheikh Ibrahim Ar-Ruhailit, hafidhahullahu ta'ala. Një libër që e ka shkruar si lloj këshilla apo nasiha rreth bojkotimit apo keq kuptimit të bojkotimit, apo më konkretisht rreth atyre vëllezërve të cilët e kanë kaluar në kritikën ekstreme, apo xhamatu Tejrih, apo edhe këtë libër e ka lavdëruar Sheikh Suhaimi, Sali es-Suhaimi, hafidhallahu ta'ala. Kemi arritur tek pika e 7, ku shehu e trajton çështjen e bojkotit, thot ai që shikon bojkotimin e kundërshtarit tek qëllimi i tretë prej qëllimeve të bojkotit, i cili është bojkotimi i kundërshtarit për të mirën dhe për përmirësimin e tij. Domethënë, qëllimi i bojkotimit të vëllezërit tont, çka është? Mu kthyej apo mu përmirësu. E nëse s'përmirësohet, nëse ti bën dëm, nëse e bojkoton, s'ka dobi. Se bojkotimi është mjet, vëllazni. Nuk është qëllim. Mjeti, nëse pa mjet, mundesh me arrit tek qëllimi. Se shfrytëzon atë mjet. Mirë, por nëse për me arrit tek qëllimi, duhet pa tjetër ai mjet, mu shfrytëzu, atëre ki obligim atë mjet. Apo? Thot, duhet që të marrë parasysh rregullat fetare lidhur me këtë temë, për të cilët kanë folur, thot, dietarët e mand të cilave mund të shohim qartësisht se kujt duhet t'i bëhet bojkot dhe kujt nuk duhet t'i bëhet bojkot prej kundërshtarëve, prej rregullave janë. Cilat janë ato rregulla? Thot, rregulla që kanë të bëjnë me individin i cili e bën bojkotin. Personi i cili e bën bojkotin, çfarë karakteristika duhet me pas personi? Çfarë thot shehi? Thot, ai që duhet të jetë i fortë në karakter. Që ja marrin fjalëve. Që ja marrin fjalën atij. Për shembull, a prindje bojkotojnë fëmin, a fëmija prindin? Fëmija dele dhe thot, bojkoti është për hirë të Allahut, one du me bojkotu babën. Kua do bje? Që ki bote? Babat bojkotojnë dy, o vla jenë. Për atë arsye, du të shikot se është keq kuptu shumë që është ja bojkotit. E sidomos xhamatu Tejrih, xhamati gjerhistave, që slan dynjo, pa i bo, djetart, ulemat, nëzënsat e dijes, bidat gji. Hajde kalëzot, del një tip, thot, kari gji, mëp të de, fol, thuti, e ka qliru, Palestinën e ka qliru. Kujnë argumentet? Cilat usule, cilat bazat të selefizmit, i ka kundushtu një person? Tek bojkotimi, bidat gjiut, jënë, nuk janë bazat selefizmit. Sepse dikush e shep bojkotin në këtë pikë si do të dobishme, dikush nuk e shep dobishme. Me një person caktuar. Ata nuk mund t'ja qesish pikën në kësaj qështje, apo? Thot, çfarë ai duhet të jetë i fort në karakter? Në mënyrë që bojkoti i tij të ndikojë në edukimin e kundërshtarit, sepse nëse ai është i dobët, atëherë bojkoti nuk kryen asnjë funksion. Fëmia mund me bojkotu babën që shtan? S'mund me bojkotu. Atër shka ki buti, ku gjaj, jo vëlla, po bojkotoj unë. O ti vetën jetoj bojkotu. Jo tjetërën. Pastaj thot, kjo ndodhë nëse duke bërë bojkot merët si qëllim për mirësimi dhe edukimi kundërshtarit. E nëse qëllimi i bojkotit është të ruhet prej ti, kjo është diçka tjetër. Ka dalim vlazni. Bojkoti për rujtjen e vetë vetës dhe bojkoti për përmirësimin e tjetërit. Janë dy sene të kundërta. Ti ruhesh me shku me nejt të një hoq i cili nuk pason sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe thirr në bidate, thirr në gjunoje, thirr në devime. Ti ruan vetën tënde. Po nuk thret në bojkot haptazi sepse i mshesh vetës. Apo? Po ti personalisht ruhesh. Dhe ky ka dallim. Për shembull, vllaznit xhamatlit që janë pasu sunetit, pse nuk prezentojnë tek disa hoxhallar në përdirëse? Sëpse rrunë zemrën, apo? E rrunë vetë vetën. E dini rastën e Muhammed ibn Sirinit, i cili ka orë një grup,
Edhe i ka thonë, po ta citojmë ty një ajet, po ta citojmë ty një hadith, ka thonë jo. Edhe i thot, ose ju rrini këtu, ose unë po qona. Edhe ata qonë, shkojnë. Atëherë, grupi tjetër që jenë konë aty, ka thonë, ja imam, ata deshte me ta citu një ajet më vlo, një hadith, fjallë për i gamberit. Tha, deshe me ma citu një ajet, apo një hadith. Po tuta, mos po ma komentojnë ndryshe, po mjetë diçka në zemër. Po mjetë diçka në zemër për i dyshimeve. Se këta njerëz vinë me dyshime, a pa këptan? Për atë arsye, një prej mbrojtjes së zemrës tonde, është mi hek nga Facebooku apo nga të rjetet sociale njerëzit të cilët fusin dyshime. Sepse rrunë zemrën tonde nga dyshimet. Edhe vazhdojnë me kërkimin e dijes. Apo, pastaj thot, duke u druajtur nga fakti që shoqërimi me të do të ndikoj negativisht në fenë e tij, atëherë ai mund të bojkotoj çdo kënd që e dëmton atë, sikur se e përmendëm edhe më sipër. Vazhdi është keq kuptu çështja që bojkotimi bëhet vetëm për atë personin cili bën bidate. Jo, nuk është e vërtetë. Nëse ti e kipi drogën, nëse ti e kipi alkoolin, edhe i kini shok të zemrës, që tërkon kënajt me to, dhe ti fillove mu falë, edhe e laj drogën, e laj alkoholin, ky akoma po vazhdan. Ti, nëse vazhdan mu shushu me këtë shok të zemrës, ti ki mundi ku prap ki mu këty. Oshtë problem. Problem është. Nëse ai që aty pin të nkuon me ty, ti të nkuon rinë me to, një dite, hajde bre, edhe unë për të bëjë shëshni. Apo? Qëto është regullë? Atër nuk është bojkoti veç ndaj ati personin cili bon bidate. Jo, edhe ndaj ati personin cili bon mëkate. Së është keq kuptu, apo? Tipat bëjnë bojkot ndaj personave që bëjnë bidate, ndërsa nuk i shojnë mëkatet në mezveti që i bëjnë, e nuk e bojkotaj. Qa o kjo drejtësi? Nuk o kjo drejtësisht. Pika e dytë, regula që kanë të bëjnë me personin të cilit i bëhet bojkot, është i lejueshëm të bëhet bojkoti, nëse bojkoti që i bëhet një individi ka është dobi sa i kthehet dhe të ndjek rrugën e vërtet. E nësa ati nuk i bën dobi, kjo për kundrazi e shton i natën edhe matë madhë. Është një person i cili ndjek devijimet dhe ka karakterin shumë të fuqishëm edhe është nervës, tip arrogant. Edhe ti si jep selam. Selefi ka thonë bidatxhiut nuk i jepet selam. Selefi ka thonë, kush ja jep dorën bidatxhiut është më i keq se sa vet bidatxhiu. I merr fjalët e selefit. Dhe thot, unë e praktikoj fjalën e selefit. Po a? Edhe çka i bote? Edhe po kthehet, apo kthehet? Jo, s'po kthehet. Edhe çka i bë? Po vëlla jepi selam, sillu mirë. Edhe kry punën, mos u shoshroti, mos shko tankon me to. Mirë, po jepi selam. Jepi selam. Keshi pak në fytyrë. E pejgamberi alesatësëm, ndaj ati personi qyshu sjallë që i erdi, që i tha sa fisik, sa njeri keqë është i tha për fisin e vetë. I kesh i vëtyr. I tha ishës, tha sa njeri keqë është për fisin e vetë. Kur hinin shpe, pejgamberi alesatësëm ju sjallë but, mirë, bus qeshje. Ta shë, ojshë apek qyshë që ka u bomër e kjo, njerë tha i keqë tash posilët mirë. Shkoj. Tha, qka u kjo punja ojshë? Qka u kjo punja ja Resulallah? Po thëpë sa më kipon e ertu sjell njerëz me keq me njerëzit. Thot njerëzit më të këqion që ata frikson prej fitness tynve, silën mirë. Ti silësh habibi me një person mirë se tutër që ta shfrydzën atë arogancën tonë dhe nëse ti bësh arogant për me t'akuzu e me thonë që me njëgji i këtynve qështë është. Që këta qështë silën me njerëz. Apo këptani? Më thonë duhet mu matë këto sene, duhet mu paraspeshu. Thot për shembull janë kokfort në karakter të ashpër në sjellje. Edhe s'ki dobi ti me bojkotu ato. Për kundrazi i bën dom. Apo. Këti individi nuk i bën dobi në dëshkimi dhe bojkotimi, por mund t'i bëj dobi butësia e sjellja. Do shta habibi, ajo është mëkatar, është që bën bidate, po s'ka dituri. Do shta një kafe nëse ja qëtë t'i bësh se bep që ajë mu lërgupit këqijave. Lërgupit. Si lësh but njërën më të mirë, i kesh në ftyrë, jo laj ka mi bo, jo servilizëm mi bo, se ti të vërtetën ja thu, po me butësia thu, se ka dalim laj ka servilizmi prej butësis. Ti je i butë,
Po hakun ja thu. A servil, ai lajkatori çka bën? A edhe kur të bën me kote ja re shpinën dhe i butësht. Jo, kjo është e urrejtër, kjo nuk lejohet, apo. Pastaj thot çka? Thot, vazhdon autori, thot tjetë person me pozit ose person i pasur, apo person me grat, kësaj kategori individesh, në shumicën e rasteve nuk i bën dobi bujkatimi. Ka para, vëllai. A i blen njerëzit me pare. Qëfar dobi e ka me bo ati bujkat? Po flas atë bojkotin vlazni për edukim për to. Jo për me rujt vetën, për me rujt vetën o diçka tjetër. Po flas për personin për mu eduku, si bën asni dobi. Pastaj thot, sepse ata mendojnë se nuk ja kanë nevojnë individit që i bën bojkot, nësa i bojkoton ata. Për këtë arsye, pejgamberi a.s. i afronte dhe u fitonte zemrat e tyre që konsideroheshin si pari në popujt e tyre. Çka bënte Muhamedi a.s. vllazni? I mirte parin. Ata kryetarët e, çam ju thonë, qysh? Fiseve. Ata të parë të fiseve i mirte, edhe po thom në atë kontekstin kohor të në bashkoria që të një kafe. Hajde, u silë të mirë, a je pranon të islamin. Si je pranon të islamin, shkon të tek fisi, a je dhe krit fisi pas të e pranon islamin. Dhe më thonë u silë të mirë me ta buta, po? Edhe pse ishin kufar, edhe pse ishin mushrik. Më thonë varsisht prej rëthonave, apo, si që shte thot me pozita lartë e Busufjani, ujejnët e Ibn Hist, e Krau, Ibn Habiz, e tjerë. Shehu lisan për vëndemi, thot, pejgamberi a.s. disa i afronte, e disa të tjeri bojkotonte, si kurse veproj me tre persona. Kjab Ibn Malikun, aja bojkotoj 50 dit, vlazni. 50 dit e bojkotoj një musliman, një sahabi, e bojkotoj. Pse nuk shkoj në luft me Muhammedin a.s. Sa që, kur shkonte mu falë me pejgamberin alisatu selam, i jipte selam, edhe këqyrta apja këthen selamin Muhammedi alisatu selam. Api leviz busta jo Muhammedi alisatu selam. Ju ka dok që tu ka pehan, kërkur s'mi foli, po del, para mendo, edhe kërkur s'mi foli. E kjo qëfar bojkot jo vlasni? Kjo është bojkot disciplinues edhe është bojkot që bëhet nga shteti. A mu ishme buti këta? Së ne bëndi këta. A mu shmi imponu kretve, mi thonë filonin mos i falni. Su ne banë këta. Më thonë, du të mi dalu këto, qështje thotë, të cilët nuk morën pjesë në luft, me gjësa ta ishin më të mirë se shumë prej tyre, që a i afronte dhe u përfiton të zamrat, sepse këta të fundit ishin prijes dhe me pozita shoqërore në fiset e tyre. Kishin pozit dhe kjo i afronte Muhamedi a.s. për një dobi të përgjithshme që me pranua ta islamin. Më thonë, nuk ku ka qështja mja që të pikën kësaj mesile. Apo? Nuk ku ka. O bojkot kret, o kret me lonë. Jo, jo, ka diçka mesat. Se qdojrë dalin ekstremet, apo? O ta në kuon bojkot, o kret li e bojkotin. Êshtë diçka mesatarat, në mes dy grupeve. Regullat që kanë të bëjnë me lojnë e kundërshtimit. Nuk ekziston dhe një loj kundërshtimit që të mund të thuet se për këtë loj bojkotimi vlenë për herë. Apo, si kurse mendojnë disa se bojkoti u bëhet bidatxinve dhe jo atyre që bëjnë gjunaje. Apo, u bëhet atyre që bëjnë bidate, që të nxjerrin nga feja dhe atyre që nuk të nxjerrin nga feja. Ska regullë kështë. Në herë mund që bëjnë bojkot një vladë musliman edhe një mëkat shumë dvogull që e ka bo. Se e shi që është i devotëshën. Edhe po këmgull që atë mëkat edhe e shi ti që nuk mund të ajmenet pa ty. Edhe ti e bojkotan. Edhe a i këthejet. Falë Allah të zhjel, këthejet. Po nëse nuk këthejet, nëse ti e bojkotan, edhe a i me zi presin për shambull njerëzit mëkatar me afru ato. Ti që ke bu atëre? Kështë s'ki po? Ti e ki largu ato. Ti ndosht të preni mëkatit vugël që e ki bu. Ti, a, une po bojt bojkot, ndaj fironin që e ka po gjinojn, e ti si të dit që a i është lidh me një person që është mëkatar shumë i madhë, pas taj nga këmë kati vogën për shkante më kati i madhë. Ku në dubija? Se më dubija? One pi bëjkataj. E nuk është të. Se ka regullan këtë qështje. Do të më pytë, o gjallar, do të më pytë thirësat. Nuk bënë veç. Hajtë. Pas taj thotë, dhe më thonë qofë për të vogla, për kundrazi bojkoti është për të gjitha lojit e gjunave, edhe nëse janë të vogla, nëse konsiderot për personave të cilët bojkotimi mund t'i bëjt dobi.
Duke u bazuar në këtë bojkot, mund t'i bëhet një personit prej pasuesve të sunetit për ndonjë kundërshtim të vogël, sikurse që është bëri Muhamedi alayhisalatu wassalam, kur i bëri bojkot disa shokve të tij në gjëra të vogla, mos kthimi selamet nga ai. Nuk ja kishte kthyer selamet. I ka dhënë selam, si ja ka kthyer. Siç është në Amr ibn Yasirin, Allah qoftë i kënaqur për ti, kur ky u parfymos me zaferan, apo gjithashtu mos kthimi selamet nga ai, ndaj shokut të ti, cili kishte ndërtuar një kube, në deri sa aje shembi ata. Në më thonë, një vipër e kishte bërë, Muhamedi alayhis salam i bojkotoj në selam. Se dhe selami është bojkotim, mos dhënja selamit është bojkotim. Apo, në të njëtën kohë mund të mos bëhet bojkot ndaj disa personave, me gjithse kanë gabime të mëdha dhe që janë në gratë më të ullë krasuar me ta që u bëhet bojkot. Shembulli është i ku pejgamberi alayhisalam i bënte Ekro ibn Habis dhe Ujejnet e ibn Hisn, si dhe afrimi që i bënte disa munafikve si Abdullah ibn Ubej. Subhanallah. Sahabit i bojkotonte, munafikun matë madhë nuk e bojkotonte. Apshini? Sahabi e bojkotoj për një mëkat të vogël, ndërsa kry munafikun nuk e bojkotonte. Edhe dikush vlazni me ardhë dhe me thonë, te, me atë munafikin më të madh ti po më shoshnohesh, apo jepish selam, e këtij munafik, këtij vllau ton që ke që e pat një mëkat të vogël nuk i fule. Nuk po e qitet pika kësaj çështje, apo shënë? Që Muhamedi alayhis salam disa raste ka bojkotuar dikonin, disa raste nuk e ka bojkotuar. Rregulla që kanë të bëjnë me kohën dhe vendin në cilën ndodhin gabimet, mes vendit dhe kohrave në cilën ndodhin gabimet dhe gjunat ka dallim. Dhe po ashtu edhe nëse prania tyre është më e madhe në vende dhe në kohra në të cilat gabimet janë të pakta dhe veprusit janë të pakt. Dhe më thonë qka? Nëse dominojnë vlazni pasusit e sunetit me një vend, ka pasus sunetit shumë. Edhe për një moment caktuar dul njo edhe shpikin një bidat. Edhe përmunuot me përhap mesin e vlaznive. Atër organizohen këtë vlaznit dhe thënë që ti nësë mi folë. Se ka shumë pasus sunetit, apo këptan? E nëse s'ka shumë, atër e runë veç vetën te. Edhe një ka një i thu ka dalë ruju vla, po mos thirë haptazi në bojkot. Sepse i bojsh domë, sunetit pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. E tash kur shkon te hoxha, edhe e pyet një gjemati, i thot, ata bojkotoj filonin? Hoxha i thot, bojkotoj ruju, ky del edhe që në Facebook. Hoxha më tha, bojkotoj e filonin fistikin. Ku e bonet dobi? S'është kjo dobi? Nuk ka dobi kja. Sepse shumica jënë kundrështor të sunetit. Por atë arsye duhet me shiku shumë mirë në këtë pikë. Sepse i bën dëm davetit selefia. Po, shembulli disiplinimi dhe korektimi është rasti Sabik i ben Aselit i cili u bojkotua nga Omeri Radjelanu, si kusë është i njohur në histori. Ka që një farë Sabiku, edhe tipi, ka marrë do libra, shto do fletushka do sene, edhe po dalun e pi komentoj, thot, ajetet mu të shabihet, ajetet e paqarta. Allah i ka lënë të paqarta, ti po dalish dhe pi komentesh. Tu si alë rruvet Medinës, drejtet e Omeri. Halife muslimanve Omeri. Ha, ti e, hajde, hajde. Hetë se ti e. E qënë të zyra vetë atje, ku e ka zyrën e vetë, ku e ka posë. Allah alem. Edhe i thot, unë jëmë robja lot, Omeri. Këtë thot, unë jëmë robja lot, Sabiku dhe të jenë palma. Palma ti. A i vetë është shtetë në veti, sa i vetë është prisë. Edhe ka të drejten e ekzekutimit të dënimit, apo? Jo individet. Oshtë vetë shtetë, oshtë vetë prisë, vetë gjukatës, vetë shka dushtë uje. Edhe ka rohë. Edhe i ka rjedhë gjaku. Ati që ti Sabikut. Thot, ho prisë i bezimtarë, dhe nalë se shka bota të në kukë. Shly. Po prap ka thirë në bojkot ndaj këti. Po pse vlazni ka që është për u tregu Omeri Radjelanu? Aso feja juj feje tolerancës, feje bashkjetesës, feje këdiju në harmonisë sene, kretë. Po, është e tolerancës. Mirë po, a i futët mesin e muslimanëve, edhe fut dyshimin mesin e muslimanëve, e bën grupin e vetë, edhe mas një qohët edhe bën gjak derdje në mesin e muslimanëve, artan. Qështu e bën? Qështu e në grupet? E prish unitetin e muslimanëve.
Për atë arsye Sabiku është treguar i ashpër. Për mos më përhap devijimi dhe mos më përqa uniteti muslimanëve. Po kur bëhet kjo? Kur ka fuqi jo vëlla. Ta shumica Sheikh Albani thot, mi morë fjallët e selefit. Në çështjet e bojkotit, që kanë bëu ata bojkotin kështu, tamam? Thot duhet me rënë maleve. Po ti çdo xhami bën bidata vëlla. Çka kimë bëu tash ti? Veç kimë gjet për shkakun nëse kohë xhallor që janë pak më dishëm atë që ta mbështjellin, mu largu me rujt veten, apo kupton? Mirë, po jo bojkot total. Se ti e bojkoton veten. S'ki mundsi ndryshe. Pastaj thot Shehu Islam Ibn Taymiyye, për këtë arsye ekzistojnë dallime mes vendeve ku pasuesit e bidatit janë të shumtë. Që sa mirë thot Shehu Islam Ibn Taymiyye. Dallohet prej vendeve ku ata pasuesit e bidatit janë të shumtë, ashtu siç ishin pasuesit e Kaderit në Basra, astrologët në Horasan, apo shiizmi në Kufe dhe vende që nuk janë të tillë. Gjithashtu ka dallim midis bojkotit dietarëve prej dietarëve, të cilët u dëgjohet fjala dhe bojkotit të bërë nga individe të tjerë, ku një janë qëllimet e fesë ndiqet rruga më e shkurtër dhe më e dobishme që të çon drejt saj. Nifët një dietar i madh. Edhe thot xhamati i nderuar. A dini vllazni? U çu për shembull Shef Fauzani për një meselë të caktuar. Edhe hiç nëse nuk e argumenton një meselë, veç me thon fjalën e tij, veç me hedh. Kjo është i devijuar, të mjafton. Se ko emën, po kuptan, ndoshta një nxënës dije, mund me sqaru, ndoshta një mesele, se normalisht nuk do me thonë që është si Shef Fauzani, po mini mesele mundet me sqaru ma mirë se Shef Fauzani, apo Shef Fauzani nuk është marë në qatë pik, i kam jaftu me thonë filoni është i devijum, mirë, po kujti mirë tjala? Shef Fauzani di mirë. Më thonë, këtu ka dalim, kur djetari thret në bojkot, edhe nxënës i dijes, apo gjematliju. Apo një individi Facebookit. Apo një anonimi Facebookit. Ka dallim? Shumë ka dallim. Rregullat që kanë të bëjnë me kozgjatjen, dhe kjo është e fundit, bojkotit, kjo ku duhet të jetë përshtatur me gjendjen e njeriut që gabon dhe lloj të gjunoat që ka bërë, sepse ka disa prej njerëzve që edukohen me bojkotimin e një ose dy ditëve, ose një, ose dy muajve, dhe më thonë, dallojnë vllazni puna bojkotit. Dikush nëse e bojkoton dy ditë kthehet. Dikush nëse e bojkoton edhe një muaj nuk kthehet. Duhet me zgjat bojkotin. Me shiku. Nëse ka dobi, mirë. S'ka dobi, pa Allah ka përmend bojkotin edhe ndaj gruas së vllaznit. Largoni nga shtrati, ka thonë Allahu Azza wa Jall. Ajet është. Allah ka përmend. Gruas. E limon ndaj shokut apo ndaj një thirrsi i cili thirr në devim. Thot, për të cilët kërkohet më shumë, apo me pak kohë, nëse prej bojkotimit arrijet qëllimi, atëherë bojkotimi duhet të ndërpritet, sepse në rast të kundërt arrijet në gjendjen që e humb shpresën, humbet shpresa. Si ta shohësh që ka ndryshime për të mirë? Si ta sheh një vëlla që ka ndryshime për të mirë? Po do mu kthy, afroje, heke bojkotin për njerë. Se cilë o qëllimi, kthimi o vëlla, kthimi o, si ta sheh, që është i sinqert, po do mu kthy, vazhdo mere afroje vlonë tëndë muslimana. Po, Ibn Kaimi duke përmendur dobit që përfitohen nga bojkotimi i pejgamberit, sallallahu aleyhi sallam, Kab ibn Maliku dhe shokve të ti thot, në këtë qështje ka argument se bojkotimi bëhet prej prisit, prej dietarit, personit me pozit ndaj tëre, që e meritojnë qërtimin. Bojkotimi për ta është si ilaci, në një mënyrë të tilë që nuk e dopson arritjen e shërimit, si dhe nuk shtohet në sasin dhe është mënyrën e përdorimit për arsye se do të shkakton të shkatrimin e personit, sepse qëllimi është të edukot dhe jo të shkatërohet. Qysh është qështja e bojkotimit është sikur qështja e ilaqit edhe smundjes. Nëse smundja, vlazni, është një smundje caktuar, edhe ka një dozim të caktuar të terapis. Nëse jep ma pak ilaq, a ndikon? Së ndikon. Nëse jep ma shumë, bëndome më të mëlloje. Kush i shikon të vlazni? Njës të Facebookit? Ja, i shikojnë ulemaje, i shikojnë djetartë, i shikojnë nxënësit e dijes që mirën me këtë punë. E jo Filoni dulëm foto me Filonin, edhe momentin kur ke dalti me Filonin, ky është njësoj si ky. Kush për thot? Kush për thot? Së shështët? Nuk është ashtu o vla. Ky gjemat është gjematu të gjri,
që ja ka vënu, ja ka qitë faqën e zes me në hegjit selefi. Ja ka qitë faqën e zes me në hegjit selefi. Dhe për informacionin tuaj, edhe atyre që në shikojnë, ky gjemot ka fillu nga fali El Harbi, ata të cilët maherët e din para 20 vjetë, gjemati fali El Harbit ka qenë një thirës në Arabin Saudite, i cili me një mejlis të tij vllazni, 30 vet me emra i ka përmend dhe i ka bo bidatxhi. Filani bidatxhi, filani bidatxhi, filani bidatxhi, me rend, me rend. 30 vet. Fali El Harbi, El Haddadi. Haddadiu, Haddadit, çka? Ata fillun, kanë fillu vllaznia dhe Mikall, librat, komentin e Sahih Buharit, Fethul Bari. Me pretendimi se ata e në shari dhe du të Mikall. Pas e djetar kanë fol, e qaj grup, prej qatynve ka dal, prej fali El Harbit, u përzi edhe me ulemat selefi, edhe qëfar? Ka bo dome në menejgjën selefi. Në qatë grup të fali El Harbit, ka qeni farë Gjemali Jakubi i Macedonis, se do mas do du të mi përmend me emna, se e kanë te prumu, e kanë bastardu menejgjën e tyne. Qaj Gjemali Jakubi, edhe me disa, o gjallor, që ka bo? Aj, në fillim, u konë me fali El Harbin, kur kanë folu le maja, kënë se është largu për tynëve. Edhe vlaznit selefi, o gjallor selefi, hajtë të afrojmë. Hajtë të afrojmë, apo kuptonë? Mirë, pa ajë që e ka të menë, herë do kur do, gjdo fitë që ndodhë, ajë ka me qitë së qepin. Apo kuptonë? Ka me qitë së qepin. Edhe e ka qitë shqepin. E kush e ka hongër që ta vlasni që e ka nafru, hatë se jëmë pëndu une. Dhe sa këta vlasni nuk e ka në menejgjën e falijut. Këta o gjallor nuk e ka në menejgjën. Se të tjiret i akuzën këta o gjallor, ju e një nisaj. A fërgëtane? Ndërsa që këtë Gjemali Jakubi, kënë se u largu për falir harbit, edhe u afru me këta vlasni. Ha, u afru. Pas të që boni, ky e afruj Alban Malaj, Shqipëris. Alban Male i Shqipëris e afroj. Epse këta hoxalort, qysh në start, në fillin, kanë pas dushimin dhe që mësë mi afru këta. Hajtu afru, u pendun kështë. E pas taj qka këta bonën? Kur ndodhe fitnja në 2010, qka bonën këta? Mes Shekë Rëbis edhe Shekë Alis në Njërdani, këta prapin zeren fitnën. Që këtë Gjemali Jakubi, prap që atë fit në Fali El Harbit, u mundu me qitë në Kosovë. Te disa talibe, që së përdu mja o përmend emna të vetë Kosovës, se të ashtë qënë të umor, me këtë fitne, e kanë kuptu. Epse në fillet e para kanë thonë, njën i pëtynve, të regoj këtë u gjallull, edhe thejke, që vetëm ka thonë njën i pëtynve, neve nuk në interesojnë më marë punët e ulemave në mezveti, që ka gjuhën. Mirë, po që këtë Gjemali Jakubi ka orë prej Macedonis, në Kosovë, i ka bo që ta dy vetë, që rëzin gjirin, i ka bo që ta dy vetë për veti, jo Shej Filoni ka thonë, Shej Rebije ka thonë, Shej Muhamedi ka thonë, Filoni Fisteki për këto anë i knej, duke mos i këshurë dhe ulema tjerë, duke mos i këshurë së qarimet, i boni për veti. Qëtë grupë, të falihut, i boni për veti, pas taj, e përzime, apo? A është përzime? Sa fell në sabi. Se unë jë marrë me këto që 15 vjetë jë marrë me ta i një. Po është e dobishme për shkak të përhapjes në për Facebook që ta sido mos më ardhe në Shejh Meshurit. Edhe du të mi abu të qartë disave që jënë veç më fitne. Edhe që këtë Gjemali u afru me këta. Jo afru, ka qeni afru, por se unë dikun këta prej Gjemalit edhe kinëse pastaj, jo kinëse, po u largun prej këtyve o gjallarve që njëheru afru në të këta. Edhe që u bo, mirë po, me kalimin e kohës, që këtë Gjemali Jakubi, qëtatë Kosovës, thikë pas shpinë i boni bidatëgji. I shtinë në fitne, i boni bidatëgji. Vazhdu në halohë këtë Gjemali me Alban Malen. Alban Malen, qëka?
e boni pastaj bidaxhi edhe xhemalin. Pastaj tek Alban Malaj, 3-4 vjet që janë, njëri prej tyre s'po dëmia përmend emrin tash atij, ai u largu pikë këtij. Ja u qitit palarat në shesh që jeton shasivari, çfarë tha? Tha duhet lënë gjithë ulemat, sepse dredhojnë, tha ulemat. Ti po thu dredhojnë? E ki mu po më tregon aty, pas ka dolë filoni fisteki në fotografi. Ti po thu ulemat dredhojnë? Ti po thu duhet lënë gjithë ulemat? Ti deri dje me shej Muhammed ibn Hadin i bune bidatëgji kret hoxalort, me një fetfat të ti, dhe që hoxalort nuk e mirë në atë fetfat, thonin nga bim është, e tash po thu e kalon kretaj me foto, me kohet dhjone, ja thëmë unë në sy, thot Alban Malaj, në ato biseda të mshefta që i kanë morë në rrethin e tyre që ja u kanë nxjerë vetë ata në mezveti. Kjo është menhegj i poshtër. Kjo është menhegj i poshtër, edhe du të më rujtë, edhe fatkeqësisht vllazni, edhe disa vllazni selefi, nga metoda e tyre jonë të undiku. Nga metoda e fotove. Jonë të undiku. Edhe pse thonë, na nuk jemi me gjematën të gjri, gjematën e gjërhistave. Më thonë, duhet me posë kujdes. Momentin kur të shini, e dini shumë mirë, që tu jemi kona, kur kemi folë për gjematën të këfirë, që i bënë qafira muslimant, që ju ku më thonë, ata njerës duhet me bojkotu, edhe këta duhet me bojkotu, dhe një hoqë është duke e përkëthy librin e shejë Suhimit për këtë gjematë, se këta e në moneda tjetër e havarejgjve. Moneda tjetër e havarejgjve. Këta havarejgjët e të këfirit, dhe këta havarejgjët e të bdijut, që i bëjt bidatëgji muslimanet pa fakte. Del njoni i Macedonisë, ja qova një vide, ma që një vlabin, e posh, me kesh me ta, me qesh me ta, se qëfar gjuhë e përdorë, me kesh, ke dhe, mu pëtë edhe, hari gji, ku e dire, ku e në argumentet, ku? Ku e në argumentet, dhe Allah, falë, cëllët bazës se livi, hajtë, tregoj bazës se livi, a ka protesta, a ka huruq, a ka tekfir, a ka mos gjikim me lishtë allot, si pas havarishme, ku e, a ka tekfir masiv, ku e, hajtë, tregoj, qëtojnë bazët, ku i thush një personet hari gji, falë, s'ki, s'kanë bazës, i një ranë s'kanë. Për atë arsye, hoxhallart, vllaznit, duhet me paralelnu nda këti gjemati, edhe me rënjos në thelb, në temel, duhet me rënjos, sikur gjematin të këfir. Sikur gjematin të këfir, që i kanë bo, që i kanë shkatru, i kanë shkatru musliman me ato sulmet e tyre, e këta pesulmojnë brenda muslimanëve. Andaj duhet me fol me lena Allah subhanahu wa ta'ala që me rënjos këtë menheq të poshtër, këtë menheq idiot. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahu yushfi.